Shqipëria ka vetëm një kampion të madh në sportet motorike, për një vend si yni është shumë e pazakontë që të kemi një pilot në nivele të larta. Ai është Lirim Zendeli, kampion i Formula 4, ka garuar në Formula 3 për të kaluar më pas në Formula 2. Lirimi ndodhet në Tiranë. Lirim, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe në A2 CNN. Do ta nisim më njëherë. Si është jesh një pilot i garave të shpejtësisë, një pilot në Formula, në Formula 2 në rastin tonë? Është një ëndër që bëhet realitet. Kam ëndru që sa mund të mendoj. E kam qef shpejtësinë shumë, adrenalinën, ta përjetojsh me një pist, është diçka shumë e veçantë. E nisëm këtë takim tonin në një pist go-karti, aty ku Lirimi i ka edhe fillimet e veta. Sepse që të bësh një pilot profesionist, duhet ta nisësh njërë nga nivellet më të ulta, go-karti është e tillë. Kur ka nisur ky pasion, si e zbulove këtë pasion, çfarë moshe fillove që të ngjisje një makinë të shpejtë? Kjo ka nisë me një çfarë go-kart si këti, që ashtu kemi fillu edhe na. Hap pas hapi, fillimisht me babën tem të shiku Formula 1, të shiku gara. U futëm në karting, u futëm në kampionata Gjermanisë, botëror, fituëm gara, fituëm kampionata. Hynëm në Formula 4, me fituëm kampionatin atje, edhe kështu hap pas hapi mrita deri në Formula 2. Çfarë do të thotë të garosh në Formula 2, cilat janë vështirësitë, sepse këto sporte motorike nuk janë për të gjithë. Mbi të gjitha në aspektin financiar duhet të kesh shumë talent, por edhe në aspektin financiar. Po, është kombinimi që duhet, edhe talenti, po edhe financimi. Fillimisht vetëm talentin kemi pas. Babi im nuk e ka ditë sa shtretë është ky sporti, se nuk e dija dekshimi në këtë sport. Po nuk ja kum lënë shansën më tërheq, se rezultatet mira kemi pas, kemi fitu kampionata, edhe ishte një ëndër, edhe hala është një ëndër, jemi të parit shqiptarë që kemi mrinë këtë nivel motorsport, edhe kemi pas sponsora në këtë rrugë, shkaku edhe i rezultateve. Do me thonë, është diçka shumë e madhe, është ëndra ime me vazhdu. Lirim, ky është një sport talenti, e ketë lindur shpejtësinë, e ke në vena që të qarkullon në gjakun tënd, por është edhe një sport financash. Në Formula 2 në këtë edicion fatkeqësisht financat të munguan dhe u detyrove që të braktisje edhe dy garat e fundit. Problemi është që kemi pas rezultate, nga rezultatet vijnë edhe sponsora. Tash është para herë që duhet më u tërheq garave. Është para herë që kemi pas kaq shumë probleme me financimet, që edhe rezultatet nuk vinë, se nuk kemi investime mjaftueshëm, nuk kemi test, nuk jemi me një ekip shumë të fortë. Edhe çashtu vazhdon, nuk i ke rezultate, masanej edhe ke më shumë vështirësi të gjesh edhe sponsora. Vështirësitë janë reale, megjithatë Lirim, ti ke mbështetjen e shqiptarëve, ke mbi të gjitha një iniciativë, një mbështetje të jashtëzakonshme nga grupimi Tifozat Kuqezi. Ata janë të parët që janë munduar të krijojnë një grup njerëzish të cilët do të mundësonin financimin. Disa njerëz me pak financim mund të ndihmonin Lirimin që të merrte pjesë. Si e ke pritur këtë iniciativë të tifozave kuqezi? Më ka befasu, ishte knaqësi edhe për mua, se është një grupim shumë i madh, është grupimi më i madh për shqiptarin, për ekipën futboll kombëtar, edhe të më suportojnë kështu është diçka e madhe edhe për mua. Ka pas edhe shumë komente nga shqiptarët, a ka mundësi me kontribu Lirimit edhe 20 euro ose 15 euro, por ta jemi të folë për shumë atë që jam shumë të larta, edhe së pari duhet
Qëllimi të kësaj fushat tifoza ishte që çdo shqiptar, sidomos biznesmen që ka mundësi në këtë sport të investojë, të sponsorizojë, me ndihmu, me na mbështet. Kjo është opcioni i parë që shpresoj bëhet diçka, vinë shqiptar, biznesmena që na ndihmojnë. Opcioni i dytë, njëherë nuk kam dashur me realizu. Lirim, konkretisht në shifra, Formula 1 ose sportet motorike janë të shtrenjta përgjithsisht. Por kushton një sezon në Formula 2 për Lirimin, në momentin që flasim? Ekipat kanë shumë diferencë. Ekipat dopta mund është me garu edhe me 1.2 milion, mund është me garu edhe me 1.5 milion. Mund është me fitu kampionat. Për me fitu kampionat në Formula 2 duhesh me ekipa shumë të mira të shkojsh. Edhe ndër 1.8, 2 milion edhe të naltë, nuk mund është me garu. Këto janë kostet sezonale. Lirim ka dhe një kleç këtë vogël. Lirimi është të fare pranë marrjes edhe të licencës për Formula 1. Pra, në këtë moment, më shumë se kur të duhet që të vazhdosh të jesh në Giro, në cirkus, të marrësh pjesë në garat e formulave, të plotësosh pikët, dhe në pas me shpresën e madhe që të shohim pilotin e parë shqiptar në Formula 1. Pse jo? Po, është një procedurë shumë e gjatë me mbledh pikat e super licencës në Formula 1. Nëse më vazhdu me garu, i hupë edhe pika, edhe këtë gjithë kjo mund që e kemi pas humbët kotë, edhe nuk do ishte mirë. Për shatë jemi të mundu shumë me vazhdu, qëfar do serie veç të vazhdojmë të garojmë, se këta pika janë shumë më rëndësi, nuk ka gjithdo pilot pika për super licencën, edhe unë nuk jam shumë larkë. Gjithve i duket sigur mund t'i japin shumë shpejt makinës, mund t'jem pilot e provova në pist, Lirimi ka një shpejtësi t'i jashtë zakonshme, Lirim shumë rapa mlet, më kisha toleruar pak. Apo të kap adrenalina sa e rëgjit në pist? Kjo është një eksperiencë, gjitho pilot që ka një eksperiencë, ju si që nuk jeni pilot, e shifni pistën edhe merë një shumë informata që s'duhet. Unë kur vim me një pistë, nuk e shof gjithë pistën, po e kam një lini. E kam, thuat edhe ideal line në motorsport. Atë është që a shof unë. Kjo është shumë e rëndësishme, Lirim. Ne që kemi parë ato filmat apo në pareqitje grafike, që kur një makinë ecën me 300 në orë, çdo dritë kalon shumë shpejt, nuk duket asgjë. Një shofer në jetën reale, një pilot, çfarë shikon me 300 orë? 330 ndoshta? Po, në Formula 2 edhe dheri 330, po këta është gjëja që i shef në loja. Qa janë ndodhë kur nuk fiksohesh. Kur jeti i graj 300 ose 330 ose ma shumë edhe nuk fiksohesh, mendja nuk është bëll i shpejt. Na i kemi pika të fiksuar ku frenojmë, sytë nga shkojnë ku duhet të shkojë edhe makina. Do më thonë, ne jemi si në tunel. Jeni si në tunel, po jeni pak edhe si robot aty, kur jeni para ati timonit, o? Jo pak, po shumë. Shumë si robot. Formula 1 është akuzuar sportet e shpejtësis, janë akuzuar shpesh se kanë shumë teknologji, pilotin nuk është më vendimtar, Lirimi dhe si duket këtë diskutimi, për ta pregur pak. Për qatë tash jemi shumë si robot, se talentin ndihmon deri diku, po në fund është ma shumë, ma më rëndësi makina,
ekipa, gjithë kombinimi, se sa veç talenti. Se talenti ndaj një pilotit të tjetri mund të jetë 0.1-0.2 sekunda, por makina mund të bëjë deri 0.5 ose deri 0.7, dhe më thonë, në qofë se makina është 1 sekund ka dalë, edhe unë jam 1/10 sekundit ma shpetë se tjertë, nuk më ndimon. Pra, çdo gjë rrotullohet te makina më e mirë, te inxhinierët më të mirë brenda të njëjtës skuadre, dhe inxhinierët e bëjnë diferencën me shumë pak detaje, por që t'japin shpejtësinë, qëndrueshmërinë. Kjo është një luftë jo vetë piloti me pilot, por edhe inxhinieri me inxhinier. Domethënë, edhe në të njëjtën ekip nuk do kish performancën të njëjtë. Në qoftë se si unë këtë vit e ke inxhinierin më të dobët, edhe rezultatet do jenë më të dobët. Njerëzit ta kuptojnë realisht se sa kushton të marrësh pjesë në sportet motorik, në gara, në Formula 2 apo në Formula 1. Kjo është kaska e lirimit, është me Ironmanin, ke ndonjë lidhje të veçantë me Ironmanin? Ishte një kask që ka bërë shumë jehone dhe buj për mënyrën e dizajnit. Jam fan si Marvel, jo vetë Ironman, po është një të top 5 figurat që shumë i kam qef. Shatë mërë ideja me bo një kask Iron Man. Sa kushton një kask profesionale dhe mbi gjitha me design e vetë? Duke qënë se flasim për shifra. Formula është sport që flitet për shifra kryesisht. Po, une nga Schuberti, kjo është një kask nga Schubert, ma kanë sponsorizu, po në të shofë se do në ta blesh edhe ta nxirojsh si këta, do ishte tash kështu diku të 9.000 euro. Kjo është praktikisht e pasueshme, është karbon, po. Por një detaj shumë interesant, lirim, çfarë ka ndodhur te ky cepi këtu? Jeni të zbuluar kur ngjisni makinat e formulës, por këtu shof, kur ishte aksident apo çfarë ka ndodhur? Kjo ka ndodhur në Rusi, një gur u ka fut këtu dhe e ka prish këtë. Dhe me shpejtësi mbi 200 km në orë, 240 në shtatë. Po, së di sa shpejt jam kont, po në atë pistë, në Sochi, nuk ka shumë kthesa që janë ndër 160. Do më thonë, ka mundësi që me 200-250 më ka raguri që ati. Që të regon edhe rezikshmërin shumë madhe që ka kjo sport, lirim, cila është pista jote e preferuar në formula? Kam disa të preferume, janë Spa edhe Mugello edhe Silverstone, janë pista ku kthesat janë të shpejta. Nuk jam shumë fan si pistave me kthesat të kadalshëm. Jo pilot teknik, por mbi të gjitha pilot i shpejtësisë. Po. I dashuruar pas shpejtësisë. Po pilot i preferuar, e ke një idhull, për shembull një fëmijë i vogël që praktikon futbollin, thot Messi apo Ronaldo. Po mes ju pilotëve keni idhull pilotë të tjerë, si funksionon? Idhull e kam Hamiltonin. Kam pas edhe kam hala edhe Michael Schumacher. Por i rritur me mitin e Schumacherit. Jam rrit, e njoh unë edhe familjen, i mi kam me një ekip njëjtë. Është një idhull shumë i madh. Po thash Hamilton se është tash për momentin është u garu. Keni qenë në një ekip me Mick Schumacher, me djalin e Michael. A i tani është në Formula 1, pa dyshim është djali Michael Schumacherit dhe normalisht e dyër do ishin të hapura për të në botën e Formula 1-shit, në qofë se do të krasove vetën me Mick, pavërsisht mirësis. Kemi ditë para 10 vjetë që ka më hi në F1, pa dyshim. Mundësia ti ka të ndryshe. Tash, imi ka me një ekip, kemi garu bashk, edhe jam kënë edhe para ati. Por mundësia t'i ka ajë ndryshe. Mundësia t'i ka ndryshe prej emrit, prej sponsorve, prej flamurit që mban, edhe t'i lirim kur e ke nisur këtë karierën prej kartingut dhe për të arritur deri në Formula 2, të është dashur që t'garosh me flamurin Gjerman. Dhe është e vërtet që nuk do t'i kishat njëtas shanse si kur t'i janë dhënë deri tani në qofse do t'ishe me flamurin Shqiptar? Unë edhe me flamurin Gjerman nuk i kam pas njëtas shanse si qera Gjerman, se unë e kam emrin Lirim. Ta kisha pas një qetër flamur,
as nuk dhe kalojsh deri në F4. Unë kam pas shumë mbështetje nga sponsorat gjerman, investorat gjerman, jam fut në akademia që në kanë ndihmu shumë, që u dosht edhe të kish licencë gjerman, se edhe jom rita që Gjermania më ka pru deri në Formula 2, as kusht tjetër. Normal që zemra më thot, unë jam shqiptar, edhe do ishte një ëndër, flamurin shqiptar, dikun të F1, të ngrej natë. Do ishte e mundur që pavarësisht se ke garuar për Gjermanin gjithë të kohë, edhe në shqiptar të ndërojmë që flamur ju në të ngrijet në i podium si fitues, por në i podium të Formula 1. Do mund të shojmë flamurin shqiptar? Ajo është e mundshëm. Si thash, zemra ime e donë, deri tash s'kam pas mundësi gjithë me ndru flamurin, por jemi të punu shumë drejtim të mbashkangjitën shqiptar, të punojmë bashkë me shqiptar që mund të thomë edhe une, shqiptari më ka ndimu, shqiptari më ka pru hala ma larkë edhe ma larkë, po të ngrej edhe flamurin. Ky ishte Lirim Zendeli, piloti shqiptar në nivellet më të larta të garave me makina, Ironman i shqiptar. Apo ja? Ironman i shqiptar edhe shpresoj një dit pilot Formula 1 si i pari shqiptar. E jashtëzakonshëm. Sukses e Lirim, faleminderit. Faleminderit.